Sipas të dhënave që ka publikuar Agjencia e Statistikave të Kosovës që po diskutohen tash e dy javë, norma vjetore inflacionit më falni e matur në muajnë shtator 2021 me muajnë shtator 2020 ishte 4.9%, për të njëjtën kohë ka pasur ngritje çmimesh për energjinë elektrike, naftën, vajin, sheqerin, miellin, por edhe shumë produktet e tjera ushqimore në vendin tonë. E, kjo gjë është konsideruar problematike nga qytetarit e vendit. Ka pasur shoqata të ndryshme, organizata, por edhe qytetarë që kanë reaguar, të paktën me fjalë, kanë reaguar apo në rrjetet sociale për ngritjen e çmimeve. Ne do të diskutojmë në këtë studio për reagimin ose mos reagimin qytetar në lidhje me këtë çështje. Dhe këtë bisedë zhvillojmë me zotin Silatin Kaçaniku nga OJQ Konsumatori. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, ju faleminderit për ftesën. Natyrisht ne do të zhvillojmë bisedën së bashku, por së pari do të ndjekim vetë rrëfimin për ngritjen e çmimeve dhe për faktin që qytetarët kanë thënë duhet të ndërhyjë qeveria. Agjencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar indeksin e harmonizuar të çmimeve të konsumit për muajin shtator të këtij viti. Inflacioni mujor i matur nga ky indeks ishte 0.1% në muajin shtator 2021, krahasuar me muajin gusht të këtij viti. Kryetari i Shoqatës Konsumatori Selatin Kaçaniku tha se ekzekutivi i vendit është dashur të reagojë qysh në fillim kur ka pasur ngritje të çmimit të energjisë dhe produkteve tjera. Ndërkohë për rritjen e çmimeve reaguan edhe qytetarët. Nuk është në rregull rritja e çmimeve. Qeveria duhet të reagojë, kjo s'është në rregull kështu. Janë ato që ushqimore, përballueshme janë, po dikush që s'ka edhe nuk është në rregull. Pse më ngrit çmimet? Biletë autobusit, kjo, ja, pse më rrit? Veçë mujna, s'ka shtet, kështu nuk është mirë. Sigurisht, trendi është edhe evropian, sipas disa gjërave, po edhe këtu kanë, me që nuk mundet me bo ndrysh, edhe këtu janë, sigurisht janë rritë çmimet, edhe sigurisht kanë me përsjell trendin Ballkan dhe në Evropë. Rritja e çmimeve javët e fundit vrehet në bukë dhe në dritra, në vaj dhe yndyra bimore, duke përfshirë dhe pijet alkolike, duhanin dhe produktet farmaceutike. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, çmimi i mishit është ngritur me 0.8%, qumshti i djathit dhe vezët 0.6%, perimet 2.8%, uji i pijet jo alkoolike, lëngjet nga pemët dhe perimet 0.5%, lëndët djegëse të ngurta dhe shërbimet hoteliere 0.8%, thuhet në raportin e Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Pra ky ishte raporti i transmetuar në Radio Televizionin 21, në edicionin qendror të lajmeve. Ne vazhdojmë këtë diskutim këtu në studio pas vetë të dhënave që u shpalosën nga Agjencia e Statistikave të Kosovës nga publikimi i tyre. Por, zoti Kaçaniku, për te vetëm reagimeve kryesisht në format online, që shpesherë nuk kemi të vetëdijshëm për rolin e rëndësinë e tyre, nuk është se ka pasur reagime shumë të mëdha nga qytetarët në Kosovë. Janë reagime të ftohta ose të vakta nëse mund të masim në këtë formë. Pse? Tregohet si Barcolet, heshtja e popullit të një mbretëri nga një mbret. Mbreti i pas ka dërguar në masë, në popull, varsit e ti, shiko të lutën ma të pulsin se si është gjendja atje. Këthejët, edhe e raportën, thotë, po gjimojnë. E, thotë, na du të shtirojnë tashpak. Herën tjetër, qka? Po heshin, shtrëngo. Do më thonë, ne reagojmë ashtu si e lypkoha. Mos të gabohemi të themi se ne po heshtim dhe nuk kemi duke bërë asgjë. Për njerëz të mençur, heshtja është reagimi më i fuqishëm. Sepse kur harxhohen ankesat, dëshpërimet, shqetësimet, para shpërthimit vjen heshtja. Dhe unë mendoj ose besoj se qeveria, ministritë, kuvendi, e monitorojnë këtë, nëse në një mënyrë tjetër jo, mi dërgo njerëzit në popull, atër të pak të duke në ndjekur neve në përmes mediumeve. Sëpse, me vetë fakti se ju
më keni misafir të shpesht, më ftoni shpesht në emër të qytetarit konsumator të Kosovës, do të thotë se ju shumë mirë dhe nga afër po e përcjellni gjithë këtë që po ndodh. Do të thonë, edhe ju jeni dëshmitar të asaj se ne nëse heshtim, diçka do të ndodhë pas heshtjes. Por nëse kemi gjemuar para, ka qenë ajo, nëse do të ndodhë diçka pas heshtjes, do të më shpërthej. Kam shumë pyetje se a do të dalin të protestojnë. Kjo është edhe pyetje që domosdo do duhet të ashtroja edhe unë tani. A parashikoni ju protesta ose a keni informacione? Jo. Jo. Çështja parë është, arsyeja parë është se ne ende besojmë, shpresojmë në dialog me qeverinë. Qeveria po takohet me bizneset dhe kryesisht me shumë biznese që janë ligjisht performuese nga aspekti fiskal. Domethënë, një pjesë një mori e tyre e abuzojnë TVSH-n ton. Domethënë, TVSH-n që ne ligjërisht i ajapim shtetit nëpërmes buxhetit, ata e abuzojnë. Dhe qeveria, shih çudin, takohet me ta. Tash qeveria ka rradhën të takohet me qytetarin konsumator të kësapagus. Po e përsëris të kësapagus dhe gjenerus kryesor i buxhetit, sepse qeveria duhet ta di se ne e finansojmë shtetin, e finansojmë edhe qeverinë, dhe qeveria e menaxhon buxhetin të cilin e gjenerojmë ne. Dhe derisa ne jemi të mirë për të dhënë taksat aty me akciza, qeveria duhet të dijë se ne jemi të mirë, po ata të njëjtit që duhet të pyetemi edhe për konsum, për shpenzimin e atyre parave. Ne akoma nuk e kemi të drejtën ligjore dhe kushtetuese që ta masim cilësinë e prodhimeve madhrave as performancën e shërbimeve. Kur them performancën e shërbime, nuk them vetëm për arsim, për nxemje, për shëndetësi e tjera tjera, po them pikërisht duke filluar nga administrata publike, qoftë ajo e shtetit, qoftë ajo e komunave. Ne vitin e kaluar, para 2 vitesh në të vërtetë, vetëm në 4 ose 5 komuna arritëm t'i hapim këshillimoret, zyret e konsumatorëve, dhe besoj që ato nuk funksionojnë tashmë. Dhe kaq të ngurtë me qenë qeveria qendrore, dhe kaq të ngurtë të jenë qeveritë komunale, nuk arsyetohet me asgjë. Ne dhe qeverin komunale e finansojmë, jemi taksa pagosë atje. Dhe ne nuk e kemi atë urën e komunikimit, ku është transparenca, logaridhënja dhe ndarja përgjithësive. Do me thanë, ne pe e finansojmë shtetit, dërsa transparencë, logaridhënje, ndarja përgjithësish me ne nuk ka. Po mirë, a është i vedishëm tash ky qytetari konsumator që jemi se cili prej nesh, kushdo që jeton këtu, kushdo që hargjon një cent këtu është qytetar konsumator dhe taksa pagus. Tani, a jemi ne indiferent në të zhvillimeve rreth rrotull nesh, përfshirë edhe ngritjen e çmimeve, dhe përfshirë këtu edhe kërkimin e llogaris nga institucionet? Pyetje me vend, dhe po ju falenderoj. Të më dhonë, ju po e fuqizoni atë që e thashën e pak më parë se prania ime shpesh në studiot e Nistelishit, dëshmon se ju jeni shumë afër problemeve të qytetarit konsumator të kësapagus. Sikur dikush, pra qeveria dhe ministrit kompetente, gjithse, qëllimisht nuk e përmbush obligimin e vetë mandator, juridik, ligjor, kushtetus, që qytetarin konsumator të kësapagus të informoj, të edukoj, të arsimoj, të ndimoj, të arri dhe të ngrisë vazhdimisht kulturë dhe edukat për emancipim konsumi dhe të vetëdijsoj. Se vetëm qytetari konsumator i vetëdijsuar mund të jetë krah i shtetit, krah i institucioneve, për krahasi më i madh, edhe monitorus, edhe zhvillus, edhe çdo gjë. Ta kemi një gjë parasysh, nuk ekziston qytetari konsumator për ekonominë, për tregun as për bizneset. Është e kundërta. Ekonomia, tregu dhe bizneset ekzistojnë për ne. Ne, si qytetar konsumator të kësapagus, jemi komponenta kryesore socioekonomike. Dhe mu po vjen keq që po flas kështu se po më duket vetja thosë nuk ka marrë për t'i ligjëroj askujt. Ne kemi një mori, një dyzin doktorë shkencash ekonomike, socioekonomike, juridike, etj. Etj. Që shkëlqejnë, janë të zotë edhe për shenën botërore të ligjërimit. Unë nuk jam ai. Por ja që unë flas edhe në emër të tyre, edhe me zërin e tyre si qytetar konsumator, sepse edhe ata janë qytetar konsumator pse nuk flasin, ose nuk kanë kohë, ose kanë edhe dro, kanë edhe frikë, sepse të shprehesh sot ndryshe se që ka thënë qeveria, nuk është mirë.
Ju jeni gazetar dhe e dini, kushdo që vjen këtu, një pjesë e mire të ne, i lypin pytjet për para. Po mire, ka raste. Une ende ndi vetë gazetar, nuk është gjë keq, është një loj komunikimi barabart, dhe më dhe ata që ka gazetar e mendje, le ta ketë dhe misafirin mendje, por ama, nëse unë them për vete që për këtë kauzën e konsumatorit, jëm i gatshëm në gjumë të përgjigjem, atër do t'jemi gatshëm të përgjigjem edhe në studio. Tani, kur flasim me, kur flisni në këtë formë për mundësin, për protesta, për shambull, se diskutohet, po si duket janë vetëm diskutime, nuk do të ngritën qytetarët që të kërkojnë këthimin në normalitet të qmimeve të artikujve të ndryshëm, ose ngritje të pagesave. Nëse do të organizohet diçka, do të kishte mbështetjen tuaj si organizat? Nëse dy, në çfarë do forme? Nëse dy qytetarë konsumator do të dinin në protesta, unë jam i treti, pa marë parasysh se kush e ka iniciuar. Por, më lejoni t'ju a them një gjë. Ju e keni monitoruar zgjedhjet edhe këto të fundit, t'i javës kaluar. Ma thuani ju lutem, prapë po potencaj, unë e ndi vete, ende gazetar dhe e di që nuk është roli jenë që unë t'ju pysh. Qartë, po... Po me lejën tuaj, po ju pysh. Bisedojmë. Ma thuani një parti ose një kandidat që ka përmend, të pak të ne ka përmend emnin konsumator. Për këtë kemi biseduar njëjtën që 22 vite këtë përndodhë. Bisedën e fundit që kemi zhvilluar së bashku, ka qenë pak muaj para zgjedhjeve. Që 22 vite kjo po ndodh, dhe është koha që të bëjmë ndryshime. Tash, kush do të thret protestën? Kush do që thret protestën? Do të thras në përmes organizatës konsumatori. Ne nuk do të insistojmë, unë thash se i treti jam unë. Por me gjithate, duke i soditur disa protesta, jo gjitha, disa protesta, unë, në disa prej tyre, kam vrejt se ka background politik. Politika organizatës konsumatori është mirëqenja dhe knashmëria maksimale e qytetarët konsumatorë të kësa pagus. Nuk ka politik politika, është partish politike. Do me thonë, nëse do të kyqet në do një parti, do t'ishte shumë keq për arsye se dhe nësa ka qenë zgjedhja, kushata zgjedhore, dhe dhe nësa ka qenë në pushtet ose në koalicion të pushtet për 22 vjetë të kalume, tash me dalë në shesh, diqysh po duket si jo sinqert, po duket si jo korekte. Prandaj po them, edhe me këtë qeveri, edhe me ato qeverit, ane që nuk jo sot qeveri, ne sot do të duhet të ulemi të bisedojmë. Me ato qeverit, se bashkë kemi konsumator, me këtë qeveri, sepse duhet të brengoset, duhet të kujdeset për neve, qytetarëve konsumator. Dhe me thonë, në këtë tem, jemi të barabartë. Këtu më nuk ka kryetar, nuk ka kryeministra, nuk ka kryeparlamentar, nuk ka asë ministra. Dhe kur flasim për ministra, në kuadrin e Ministrisë të Tregtisë, Inovacioneve, Industrisë, ndodhet Departamenti i Mbrojtjes së Konsumatorit, ndodhet Zyrja, ndodhet Këshilli. Këshilli i themeluar nga kryeministri, nga qeveria, që do të thotë se është në shërbim të ministrit ose ministres, që në përmes ti ose në përmes saj t'i japë këshilla kryeministrit. Ky këshill, prej që unë bajnë mendë, që 15 vite, kur në kurës nuk e ka shfrytzuar konsulencën e këti këshilli. Pse pra ekziston këtë këshill? Vetëm sa mbi kënaqë orekset e ndërkombëtare se ja e kemi këshillin dhe mbaroj puna. Këshilli mbaron punën atëherë kur shfrytzohet produkti i tij. Produktet e këshillit për mbrojtjen e konsumatorit janë kryesisht për përdorim intern, nuk janë për përdorim të matutjeshëm. Do të thonë, edhe kjo dëshmon se ne kemi shumë punë për të bërë, por ja që nëse veprojmë bashkë, për shembull, me një automatizëm, nuk kemi magjistar, po shpresojmë, besojmë, idealja nuk ekziston, po idealja është udhërrëfyese, do të marrim idealin para vetes, le të na rrëfej për një rrugë të mirë, nëse do të ishim bashkë, ne problemin e energjisë elektrike do ta facilitonim. S'po them që do ta zgjidhim, por do ta facilitojmë, do ta lehtësojmë. Ne problemin e karburanteve po ashtu mund ta facilitojmë, mund ta lehtësojmë. Nëse ulemi bashkë, të shohim, si thonë në anglisht, what we can do together. Çka mund të bëjmë bashkë? Mund të bëjmë bashkë shumë, por ndaras, as qeveria, as organizata konsumatori nuk mund të bëjë asgjë. Jo, veç mund të bëjë askush asgjë. Realisht, kjo tabelë e publikuar nga
Agjencia Statistikave, pra sikur se e përmendëm, krahas shtatorit 2021, sipas agjencisë, krahasuar me shtatorin 2020, ka ngritje të qmimeve të artikujve për 4.9%, që është vlerë lartë dhe ne e dim se edhe në 2020 kishte ngritje qmimesh dhe për atë kemi bisedu. Edhe tani, shi, pothuajse gjithçka që është produkt elementar ka rritje çmimesh. Cigaret kanë rritje të vogël, që është pothuajse e natyrshme për to. Gjithçka tjetër ka ngritje çmimesh, është. Dhe këtë është një pjesë e vogël e produkteve. Nuk diga ka thënë këtë studio, por në studio tjera po. Ne si organizatë kemi vërejtë që lënda e parë, si mili, qumshti, mishi. Nuk ka lëvizur një kohë, por para këtyre, si lënda e parë, janë shtrejtuar produktet dhe nën produktet tyre. Okay. Sinjali mjaftueshëm për qeverinë, për agjencionet, për mekanizmat, se diçka nuk është në rregull, se nuk është ndikimi i tregut global, nuk është ndikimi i stinës, se ne kemi edhe ngritje stinore të çmimeve, po është ngritje e çmimit e tekeve. Dhe kur flasim për këtë listë, më lejoni ta përsëris. Kjo është një listë e respektueshme, siç është edhe agjencioni respektueshëm. Dhe nuk kam fjalë, ani që vërejtja vetme imja dhe organizatë konsumatorë është se agjencioni duhet të informojë edhe organizatën konsumatorë. Jo ne të informojmë nëpërmes mediumeve. Se këto shënime, këto statistika i shërbejnë qytetarit konsumator të taksapagus. Qoftë nëpërmes institucioneve, qoftë në mënyrë direkte. Dhe, kur flasim për këto çmime, ka qenë dashur më një herë të ndarmiren masat nëse janë ato çmime të tekeve. Nuk guxojmë të lejojmë që të kemi ngritje çmimesh të tekeve. Ngritje çmimesh të nën produkteve dhe produkteve para ngritjes së çmimit të produkteve të bazë. Dhe njësoj, siç kemi bërë gabime për 22 vite të kaluara, sot na shfaqet problemi i energjisë elektrike. Shembulli i Francës. Franca nuk e ka privatizuar prodhimin e energjisë. I ka centralet atomike, është shtati i zhvilluar, është paranesh, normal, po nuk i ka fikë dhe nuk i ka privatizuar. Dhe Franca sot nuk e ka brengën e energjisë elektrike. Çka kemi bërë na me energjinë elektrike, nuk është e imja për të folur, po jemi dëshmitar të gjithë. Çka kemi bërë me derivatet e naftës? Neve po na bindë shoqata se e kemi çmimin më të lirë në tregun e gadishkut ilirik. Unë i them kështu, sepse unë e çmoj historinë dhe nuk dua të përmendet emri i ri që na është imponu Ballkani. Do me thonë, por, pse shoqata nuk na tregon se për çka çmim, sa vëllim, sa sasi marim dhe çfarë cilësie. Vetë shoqata që janë ankuar se dogana, si testuese, si atestuese, si laboratoruese, nuk ka kapacitet mjaftueshme për ta bërë këtë. Do me thonë, ne flasim për ato tema nga ai prizëm që na konvenon neve. Por qytetari konsumator është dëshmitari gjallë. Ne monitorojmë tregun 24 orë. Asnjë agjencion, asnjë mekanizëm nuk mund ta monitorojë tregun 24 orë posmesh. Dhe pse na shesin dokra? Shesin dokra sepse qeveria duket e painteresuar. Qeveria duhet të interesohet. Neve qeverit përpara na bindnin se rregullatori i çmimeve na është tregu. Po mirë. Kjo qeveri hesht sepse pajtohet me ato që ka thënë ndonjë qeveri tjetër. Por kjo qeveri let na tregon, let na bind se ku o tregu me veprimin e saj. Nëse tregu nuk u vepron, pse atëherë në interaktivitet qeveria me Ministrinë e Drejtësisë dhe të tjerat nuk i aktivizon ligjet? Ligjet momentalisht në Kosovë nuk veprojnë as 40%. Dhe në një treg ku nuk veprojnë ligjet as 40%, nuk mund të quhet treg. Do të thonë themi se kemi ekonomi të lirë, kjo është ekonomi e tregut dhe edhe ngritja e çmimeve. Ekonomia e lirë nuk do të thotë ekonomi sallamadi. Ku s'ka ligje është ekonomi sallamadi. Do të thonë, edhe një përgjigje kësaj që po thoni ju, 170.000 biznese kemi të regjistruara. Por edhe kemi edhe 170.000 të paregjistruara. A është e logjikshme që brenda një shteti të lejohet konkurenca e padrejtë? Konkurenca jo legale. Dhe kjo pjesë e 170.000 biznese të regjistruara janë të detyruar që mbi 60% të taksave tatime të fshehin. Mos të depozitojnë të ku duhet, e ato janë kryesisht janë të vështet tona. Qeveria dikur
të vëshën e 16% e urit në 8, të disa artikuj, 8% e hoqi fare të artikuj të melorë shumora, të artikuj të sportës, që neve të nalehtësoj e barra. Askush këtu, askush nga 2500 qytetarë konservatorë dhe nga mërgata diaspora, nuk e ka shijuar 8% ose 16% minus. Jo. Kanë shkurt të gjepat e prodhuesve dhe tregtarëve. Dhe qeveria pëfshehet, ja ku është mundësia të këto artikot që janë këtu të ngritura, shansa që 8% dhe 16% të legalizohet të ata, dhe të ju thot, ok, e kem shef, tash legalizohet, ja pëfshajrë. Po, mos shtrejto qmime. Qeveria hesht, ok, le të hesht, ka kem të bajmë në atjeta. Okay. Ne kemi zgjedhë qeverin me votën e lirë demokratike. Ok, si është zhvillimin e kësaj storje, le të themi, mëtutje? A është një trend që ne u pajtuam? Ka raporte se qmimet janë ngritur në shumë vendet botës, ne jemi një vend i vogël që s'ndikojmë në qmimin ndërkombëtar, aja pun kuptohet, po si do të cilëm ndaj këti trendi nëse mund të quaj? Ne, mëse shumë të brengosime nga qmimet posa po pak mbi qmime me heshtin e qeverisë. Ne qëtëtarët konsumator të kësa pagus, pa marë parasysh farmoshe jemi, qoftë një ditësh, deri 100 sa vjeç, jemi fëmi të një qeverie, të një parlamenti, të një prezidence. Dhe kemi nevojë që kohë pas kohë ata të na ledhatojnë. Po na mungon ky ledhatim së tepërmi, nuk ka komunikim mes nesh. Si t'ja bëjmë? Edhe është propozimin për energji elektrike, për karburante, mund të ulemi të bisedojmë, edhe çka të bëjmë atutje, po të kishim rezervat e shtetit, ashtu si e thot ligji, ashtu si e kemi obligim për të bërë rezervën e shtetit, sot do të mund të ndikonim të disa çmime. Po ne nuk kemi rezerva shtetërore të mjaftueshme për më matë me tregun. Ne nuk kemi krijuar dialog, do më thonë, qeveria bashkë me konsumatorin, me shumë prodhues dhe me shumë tregtues dhe me shumë shërbys. Kure kemi fjarën të shërbimet, po e marë si shambull gastronomin, Horeka. Qeveria bisedon me Horekan, po mirë, letë bisedoj. Po mu më duket absurde që dikush të protestoj për me zgjatë orarin e punës për mëna helmuneve, për mëna që ras me kemi dëqkuptu këtu, për mëna që ras me virus. Prandej, në ato biseda të qeveris, do tjetë edhe qytetari konsumator. Nuk bën që jashtë t'i barti maskat, kur him në lokal të him pa maska. Do me thonë, nëse më lejohet, unë do t'a heq maskën. Nëse nuk më lejohet, unë do t'a mbaj maskën mrenda. Do me thonë, përgjegjës është ajë që nga bën mikpritje. Kur shkojmë të mikpritësi, në do t'a gëzojmë besën e mikpritësit. Të kemë siguri. Do me thonë, janë këto gjëra, këto tema që mund të diskutojmë ne dhe t'ja ndimojmë, t'ja mbajmë krahun edhe qeverisë, t'ja mbajmë krahun edhe gastronomëve. Sepse, derisa na shikohemi në mizën e shënjestrës, derisa shikohemi si palë antagone, palë të kundërta, ne s'do të mrim marrëveshje kurfare. Po kur të ulemi bashk, edhe t'i parafrojmë intereset, nevojat, dëshirat, ne me siguri se do dalim në zgjedhje. Kështu, pa ne, po na pret këmisha, herë po na bjen tepër e ngushtë, e herë po na bjen tepër e zgjerë. Qeveria duhet gjithmonë të na prej këmishën si duhet, po duhet para prakisht në merë masën. Kjo qeveri ende nuk në ka marë masën. Ose po shpresojmë më shumë se ç'duhet në parat e diasporës. Se sa po provoj sa diaspora një 2 mujt mos qojnë dhe një gjënë Kosovë, e shë se qarë protesta bërë. U folë për rritjen e GDP-s, në ndimoj edhe banka botërore, për qindjet larta, ashtu si shkarazi u tha se ishte infuzioni mërgatës. Nuk do të me thanë shkarazi. Ne me prodhem nuk e rritëm GDP-n. E rritëm me infuzionit që i morëm nga mërgata. Edhe me mërgatën, me diasporën, me vlezit e motrat që i kemi atje jashtë, nuk janë jashtë ata në mbranat, se këto i kemi. Do me thanë, duhet të bisedojmë shtruar, jo me distancë. Nuk në nevojtë distanca e niveleve, sepse në aspektin kombëtar, ne të gjithë jemi një dhe nuk kemi nivele. Do me thanë, kur janë temat kombëtare, nuk ka ndasi partijake politike, nuk ka ndasi vendorës, ndërkomtarës, ose kutationi diasporës, ose mërgat, të gjithë jemi një, kushdo që nuk e ndjen këte,
atare ka probleme me vetveten. Zë ka çani ku e di se ka shumë për të diskutuar për këtë temë, po minutat nuk lejojnë gjithmonë. T'falenderoj shumë që erdhe sot. Ju falenderoj ju e shumë dhe ju komplimentoj që po bëni më të mirën e mundshme për konsumatorët e programit juaj. Faleminderit shumë, është obligimi jon. Faleminderit.